Biblioteka Ibrahim Rugova, Shkolla Fillore Yllmorina si dhe organizata Caritas Kosova kanë organizuar një event të përbashkët në Gjakov për të shënuar ditën ndërkombëtare të librit. Në kuadër të këtij programi ishte edhe dhurimi nga një libër për bibliotekën. Përveç qytetarëve, libra dhuruan edhe shoqata si dhe disa librari të ndryshme. Në fjalën e tij hyrëse drejtori i kësaj biblioteke, Angel Berisha, tha se kjo është një ditë e veçantë në gjithë botën, por që ata mbeten të përkushtuar ndaj lexuesve gjatë gjithë vitit në mënyrë që t'ju ofrojnë shërbime sa më cilësore. Është një ditë që UNESCO me shumë të drejtë ja dedikoi librit, ditës së librit, e lidhur me jetën dhe vdekjen e shumë shkrimtarë të mëdhenj botëror, por ne kemi sot dhe një përësi, dita librit e ka një ditë veçantë, por është çdo ditë e librit. Ditë e librit sepse çdo libër na dha nga një përësi se kemi nevojë të manifestohemi me te dhe ta kalojmë çdo ditë me te. Gjatë kësaj dite u shpërblyen edhe lexuesit e zellshëm të kësaj biblioteke. Ata thanë se një vlerësim i tillë është një privilegj. Unë i kushtoj shumë rëndësi librit sepse unë kam pasion librit. Vi shpesh në bibliotekë, ndërsa ky çmim që më dha sot ka shumë rëndësi të veçantë për mua, sepse është një shpërblim për lexuesit e rregullt të librit dhe besnikët e tij. Njeriu nuk arrin që të shkoj të shikoj botën në përgjithësi, po me anë të librit ato i njeh në çdo moment. Ka të natyrës së ndryshme për ka përmbajtja, çdo njeri prej nesh e zgjedh lamin në të cilën duhet të të lexoj. E në një kënd të veçantë ndodheshin edhe 52 nxënësit e shkollës fillore Yllmorina në Gjakov, të cilët kishin përgatitur punime të ndryshme në grupe se si të bëhet një libër. Ky projekt ka filluar që 2 javë dhe po mbështetet nga Caritasi i Kosovës. Në fund u ndan edhe mirënjohje për të gjithë ata që kontribuan në bibliotekën Ibrahim Rugova, libraria Iliriku, Sadri Meheti, libraria Tomori Tomar Pozhegu, si dhe Prime DB Korab Zhuja. Ndërsa Fitnete Pruthi u nderua për kontributin e saj 35 vjeçar si punëtore në bibliotekë. Janë shkrimtarët ata